Kjo lule bën mrekulli në shëndet. Quhet kalendur. Doktori Ullimeria do na shpjegoj efektet e kësaj lule të mrekullueshme. Ndihmon gjenerimin e ulçerave në organizëm, në mbylljen e tyre, përmirëson sistemin e tretjes dhe të jashtëqitjes dhe njëkohësisht njerëzit historikisht që në mesjet e kanë përdorur sa për trajtimin e plagëve nga jashtë dhe të rritimeve të lëkurës. Veçantia tjetër e kësaj luleje magjike, që sikur e ka zbritur dielli në tokë, është se lufton mykun dhe alergjinë. Si mund ta përdorim këtë dhuratë të natyrës? Marrim 3 lule, i vendosim në çajnik, përvëllojmë me ujin e nxehtë. Kjo lihet 15 minuta, kullohet dhe pihet gjatë ditës. Për ju që s'keni kohë, doktori ka menduar për ju. Brendësi të paketës gjendet kalendula, gëzimi i maleve shqiptare, rigoni, bima e forcës dhe shëndetit trumza dhe angjinarja. Mund të përgatisim çaj në këtë mënyrë. Marrim 1 litër ujë të nxehtë, hedhim 5 lugë gjelle nga bima deri në 6 dhe e lëm 15 minuta. Mbushim 1 gotë çaj, shtojmë 1 lugë kafe sot buke dhe 1 lugë kafe krip të zezë dhe e përdorim për larjen e lëkurave të irrituara, kryesisht edhe të thonjve të këmbës dhe shputën e këmbës që kanë edhe atë erën e keqe të këmbës dhe mykun midis thonjve. Mund të pihen 2 gota në ditë pas buke dhe do të vëmëret të gjithë ata njerëz që kanë gurgullima zorësh, kërcitje zorësh dhe diare. Ky çaj do të ne japin efektet e tij të mirëpritura nga ne. Pra një përmirësim në sistemin e tretjes dhe të jashtëqitjes, një pakësim në mënyrë të vazhdueshme të kërpudhave të mykut të bardhë Candida albicans.